Në mëngjesin e festës së Bajramit, kur qyteti zgjohet me urimeve dhe aromës së traditës, kujtimet e së kaluarës marrin jetë përmes rrëfimeve të atyre që e kanë jetuar ndryshe këtë festë. Në Vushtri, një nga zërat që ruan gjallë këto kujtime është fotografi dhe poeti Nesim Ispahiu, i cili sjell përmes fjalëve të tij një Bajram më të thjeshtë, por të mbushur me më shumë afërsi, respekt dhe gëzim të sinqert. Ispahiu nis rrëfimin e tij duke kujtuar fëmijërinë dhe gëzimin që sellte festa e Bajramit para shumë viteve. Bajrami është festa e fëmijëve. Mas shumë të gëzohen edhe me gëzim presin Bajramin. Se çdo njeriu apo prindri për fëmijët e vet një muaj para Bajramit përgatiten, se për fëmijë, për shembull, para një muajve porosisin kputse, atëherë kpuç për fëmijët, kpuç të reja, për vajzat e reja fustana, përgatitje. Një ditë para Bajramit të berberi, se atëherë punë mas madhe kanë pas berberët, këpuctarët dhe hamami, se atëherë para Bajramit edhe çdo fëmijë ka qenë detyrë apo ligj për mu la, për mu pastru, për mu përgatit për Bajram. Ispahiu thekson se një rëndësi të veçantë i është kushtuar gjithmonë ndihmës për familjet në nevojë, fëmijët dhe të afërmit, në mënyrë që edhe ata të ndjejnë njësoj gëzimin e festës. Para Bajramit, çdo njeri i japin vitrat. Për shembull, gjithkush që do jep është si detyrë një njeriu besimtar për me dhënë vitrat. E me këto sado kudo bëhen një farë ndihme njëri tjetrit që mos me mbet atë ditë pa një përgatitje, pa një mirësi më të mirë se që kanë pas deri atëherë. Edhe pse kushtet ndoshta më herët nuk kanë qenë të mira që janë sot, mirë po pavarësisht kësaj jeni munduar të dilni në ndihmë atyre që kanë pas nevojë. Kështu tash, njeriu gjithmonë ka ndihmë, ka nevojë për ndihmë. Para Bajramit, për shembull, gjithkush është munduar, kanë prej kurbana, kanë prej, për shembull, kanë shpërda ata që kanë ditë që tepër e kanë diçka për me pas edhe dikon tjetër kojshin me pas të gëzushëm si kur vetë. Se për shembull, kojshin të e pas të je unë, të me gëzue, kur nuk je kënaq as vetë. Ashtu si që do edhe tradita e Fitër Bajramit, tryeza e ushqimit duhet të ishte e mbushur me gatime të ndryshme. Familja, për shumë nana, apo nusja, ditën e Bajramit ka përgatit mas pari 3-4 lloj ambëlsina apo gjella të ndryshme. E një ndër të gati kryesore ka qenë qilë byrek, një farë, ato kemi pas dhe qysh si ma kemi prit adin për ditën e Bajramit. Bare që ato prej 4-5 lojeve, ka pak sa të kërën kemi me një shijet, apo me një gëzim më të madhe, ka pas dhe adhin prej këtyne ditëve tjera, dita e Bajramit. Po sot, ato ushqime, a përgatiten, a ke arrit me i shiju ndoshta ndonjëherë ndonjë prej aty në llojeve? Qërtash, e përgatisin apet, po vend aty në 4 për shembull dhe e bojnë tash një supë edhe një diçka, e bërë përgatisin, po me që ato 2 gati adin e kalën kohën Bajramin, me që ato 2 e fund një baklava, ato ka qenë si adin 6 vik kanë bëhë baklava, edhe me to fund janë shpërblyer gjithkush me një copa 2. Pas traditës së faljes së Bajramit,
Ispahiu kujton rëndësinë e vizitave në këtë ditë, duke rikthyer në vëmendje edhe disa rregulla të mikpritjes dhe zakonin që shtëpia të mos lihej kur vetëm. Jenë koha për shembull që natë deri tash kemi prit 1 orë apo 2, tash na shkoj vizitë aty në tjerëve, se nëse ato kanë ardhur tash po jesim si në tyr, edhe tash ato me vizitue. Po gjithmonë dikush ka mbet shtëpi për me prit mysafirët. Dikush me dikon kanë shkuar për vizitë, që mos me mbet shtëpia pa Zotin, dikush ka mbet për me prit mysafirët, disa kanë shkuar për vizitë të afërm vetë. Edhe ato që janë ardhur, që shto kanë bo gjithmonë bashkë kanë tregu një par apërsie njëni tjetrit që tash nuk e kemi. Po e thot tash nuk e kemi këtë afërsinë, të mungon ajo koha e mahershme? Sigurisht se pleqt, fëmija tash nuk e kuptojnë ato, po pleqt me njerë, si jenë Bajrami, ndjen vetë një munges apo një dëshirë që gati nuk përsërita, nuk përdoret më. Në fund, mes kujtimeve dhe rrëfimit, Ispahiu përcjell një urim të përzemërt për të gjithë qytetarët. Urime Bajrami, mas pari shëndet, jetë gjatë, lumturi dhe pajtim ndërmjet njerëzve.